Trotin, këtë lidhjet drejt për drejt. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, zotri Kastroti, ju keni bërë një hulumtim, një model ku mund të parashikohet menopauza në 10 vjetë. Apo jo, Maco, e kuptova unë nga jo se çka lexova. Po, menopauza, si që din gjithë është ndalimi i menstruacioneve të rregullt, atë ciklit mujor të femrave dhe vjen rreth moshës 50 vjeqare, mirë po mosha mesatare femrave cilat kalojnë menopauzë në Evropë është midis moshës 49 deri në 51. Megjithse 10% të femrave kalojnë menopauzën para moshës 45 vjeqare, me këtë rast femrat bëhen infertile deri para se të bëhen menopauzë. Nëse një femër të thonë të ketë menopauzën në moshën 45 vjeqare, këtë pa një rrezik që të jetë infertile para moshës 35 vjeqare. Për këtë arsye ne kemi zhvilluar një model prediktiv për të parashikuar rrezikun për të kaluar në menopauzë brenda viteve të ardhshme. Po, si mund bëhet kjo, zotri Kastroti? Për të zhvilluar një model prediktiv duhet kemi dhëna të cilat mbledhen për një kohë të gjatë. Ne kemi marrë një set të dhënave për një femrave në Zvicër, cilat janë përcjellë për 20 vjet derisa kanë kaluar në menopauzë. Pastaj me anë të modeleve statistikore ne e nxjerrim probabilitetin përmes parashikuesve të ndryshëm. Ky parashikues vetë për mbrojtjen e femrës, nivelin edukues të femrës, a janë konsumues të alkoolit apo jo, a pinë konsumojnë duhan apo jo, si dhe shtypjen e tyre të gjakut. Do me thonë në modelin tonë, femrat të cilat kanë konsumu alkohol kanë pas rrezik më të ulët në zhvillimin e menopauzës në moshën në 10 vite të ardhshme, ndërsa ato të cilat kanë konsumu duhan, do me thonë ato të cilat kanë konsumu më herët ose janë edhe tani konsumuese të duhanit, kanë një rrezik më të shtuar për të kaluar në menopauzë në 10 vite të ardhshme në krahasim me femrat të cilat nuk kanë konsumuar duhan asnjëherë. Pra alkoholi ka ndikuar në të kundërtën e cigares, nëse mund të themi. Ndonëse si pije nuk janë shumë të rekomanduara që... Kjo është pak kontër intuitive, mirë po nivellet e alkoholit i rrisin hormonin e estrogenit të femrat, i cilin ndikon shtyrjen në pauzës. Mirë po në pikim të tonë, e kemi cekur edhe me një pjesë që nuk rëmë, edhe pse rezultatet të tonë të tregojnë që alkoholi e shtyn menopauzën nuk rekomandohet, pasi që nuk janë gjetur nivele të shëndetshme të alkoholit të cilat nuk mund të shkakojnë dëm në një anë tjetë. Po, zotri Kastroti, qka ndikon tek menopauza e hershme, tek disa gra që kanë menopauzë të hershme, janë cigari janë këtë rast, apo ka shkaktar tjerë? Menopauzë, shkaktari kryesor dhe parashikues i fortë është mosha menopauzës e nënës. Nëse nëna ka pasur menopauzë para moshës 45 vjeqare, rreziku për të kalu në menopauzë para moshës 45 vjeqare, tek femra ose tek fëmija është i rritur. Po pavarësisht implikacioneve genetike, luajnë rol edhe faktorët e jetesë, si që përmendëm, konsumimi i duhanit apo edukimi i femrës. Edhe edukimi i femrës ka pasur një rol proporcionalisht në moshën e menopauzës. Femrat me nivele më të ulta të edukimit kanë pasur rrezik më të madh për të kaluar në menopauzë. Kjo mundet mu përkëthy edhe mundet me qenë si një tregus edhe i stilit të jetesës në varsi të nivellit të edukimit. Pra, mund të ndodhë që të ketë kjo pjesë e menopauzës të gratjet edhe një formë pra që nëse ka ndodhë tek prindi, mund të ndodhë dhe tek vajza, pra është trashëguese, apo jo? Po, dhe në përcime vajja në moshën e menopauzës
cilë pacient. Pra 50% e rasteve është gjenetike dhe më pas është stili i jetesës, apo jo, doktor? Po, stili i jetesës një konsumim një alkohol. Ndërko, kur, ose nëse një grua është në një fazë të hershme të saj, doktor, kur do të mund të kuptojë që ndoshta është pikrisht në këtë proces të menopauzës? Menopauza është një proces të cili një proces të transport. Ne, nëse një femër ka çrregullime në ciklin menstrual dhe ka një cikl më të çrregullt dhe frekuenca e ciklit ulet, gjithashtu edhe nëse ka simptoma të cilat lidhen me menopauzën, siç janë për shembull anglisht quhen hot flashes apo valja e të nxehtit apo djersitje gjatë natës, probleme me gjumin, atëherë këto mund të jenë simptoma dhe shenja që mund të çojnë drejt një diagnostikimi të statusit menopauzal. Pojnë mirë menopauzën, qka ju rekomandon? Sepse ka disa gra që ankohojnë, qëftë për tension, qëftë për lodhje dhe gjëra tjera? Hulimtime, ma hersh me kërëku që produktet e sodjës ndikojnë në rritjen e hormoneve cilat ullat gjatë menopauzës, edhe ndihmojnë në ulljen e simptomeve dhe shenjave që përpara. Për një çështje të soi është treguar që ka një rol ndihmues alin e simptomave gjatë. E qartë. Ne të falenderojmë shumë për kohën, doktor, të urojmë punë të mbarë në punën tuaj profesionale, në këto hulumtime që janë në të vërtetë në interes të gjithë shtetarve, me tekste veçantë tek gratë zonjat që na ndjekin në këtë orë. Dhe kurdo që doktorin e kemi në Kosovë, ne sigurisht që mirë presim këto në studio dhe të zgjerojmë bisedën. Faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë sot. Faleminderit. Gratë. Dë shkurt e rëzë, dë shtator e rëzë, se ta shkurt.